Përshëndetje miq, gjykata kushtetuese e ka quajtur të vlefshme marrëveshjen midis Ramës dhe Melonit, kështu që do procedohet për ndërtimin e kampit të refugjatëve në gjatër të Lezhës. Bëhet fjalë edhe për ta rifreskuar për rreth 3000 refugjatë afrikanë të cilët do dislokohen në Shqipëri në pritje të procedurave të riadhësimit ose të dhënjes së lejeve të qëndrimit në Itali. Bëhet fjalë për një rritëm prej të paktën, kështu është folur, prej 3000 vetash në muaj, mirë po kjo nuk do jetë në mënyrë progresive, paktën edhe kjo kështu është folur, pra nuk do jenë 3000, pasaj 6, pasaj 9, pasaj 12, 15 e tjera. Tjera, por do jetë një numër konstant që aqë sa dalin nga 3000 e parë, aqë edhe hynë. Natyrisht që ka pasur një reagim nga elementët brënda vëndit, nga shoqëria shqiptare, nga një pjesë e shoqërisë shqiptare, si kurse ka pasur një reagim edhe nga e majta puritane në Perëndim. Po e zëm me Perëndimin, duhet thënë që e majta italiana, ajo që ka reaguar edhe më tepër, ka kohë që nuk ka një objektiv të saj, një ideal, një target, në mënyrë që të godas Melonin, e cila duhet thënë që ka një politik shumë agresive, sidomos përballë një të majte që është lodhur nga pushtetit dhe nga përçarjet. E majta italiane është ajo e majte cila ka skartuar idealet e mëdhaja mbi të cilat është ngritur e majta, sidomos e majta italiane. Dua të përmend këtu traditën e saj antifashiste, dua të përmend këtu luftën e saj të gjatë bashkë me të majtën gjermane ndaj kapitalit, ndaj krimit të një legjislacioni i cili është në favor të punëtorëve dhe të varfërve. Pra e ka humbur këtë target dhe është marrë me pakisat, është marrë me shtresat e me pakisat e marginalizuara, siç le të themi për shembull me shoqatat e LGBT, me mbrojtjen e kafshëve, me ambientalistët e të tjera, por mos harrojmë që shumë të vogla nuk bëjnë një të madhe. Dhe si e tillë, e majta italiane nuk ka arritur që të bëjë një shumicë përballë një të djathtë italiane, e cila edhe ajo është e fragmentarizuar, po të paktën ka një objektiv. Objektivi saj është lufta kundër migracionit të paligjshëm, është ringritja e një Italie, e cila duhet thënë që ka probleme të mëdha me pozitën e saj ndërkombëtare në mesdhe, por edhe përbrenda Bashkimit Evropian. Pra është një e djathtë e cila është edhe me freskët për shkak të ardhjes në pushtet mbas një 10 vjeçari të lodhshëm të së majtës. E forcon pozitën e saj vdekja e një prej tre liderëve të së djathës, si Berlusconi, çka do bëjë që një pjesë e mirë e partisë së Berlusconit të kalojnë te ajo e Melonit, ndërkohë ka një rënje të Salvinit, i cili është Lega Nord. Pra e majta e djathta italiane ndjes paraqiten me një kokë të vetme, me një kokë udhëheqje dhe leadershipi i vetëm në këto raste është shumë i rëndësishëm, siç është Meloni. Ndërkohë e majta italiane nuk ja ka dalë, dhe këtu kam parasysh që vetë Schlein është një hebre nga italianët e Zvicrës, dhe si e tillë nuk është se ka rënë të thella në të majtën italiane, babai i saj jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, vetë portreti përfaqësuesi të majtës italiane nuk është shumë domethënës për italianët. Gjithashtu duhet thënë që në një farë mënyre kjo rrugë zgjidhje që ka dhënë Meloni për emigrantët, vërtet që nuk është afat gjatë, po gjithsesi kënaq disa kërkesat të elektoratit italian, ku dihet që në momente krize ai që gjendet për të goditur është gjithmonë më i dobti, i huaj, ai e bie të keqen, dhe dikur ishte hebreu, pasaj u bë në kohën e pazite në mbjetë marokeni, pasaj shqiptari, tashti është bërë afrikani.
Për sa i përket Shqipërisë, duhet thënë që neve kemi pasur një reagim i cili të paktën në rrjetet sociale duke i egzageruar. Unë mendoj që së pari neve jemi një popull emigrantësh, duke llogaritur që Shqipëria ka pasur val të mëdhaj emigracioni, emigracioni është tradita jonë. Dua të kujtoj këtu vetëm periudhën përpara Skënderbeut, përpara se të ndodhte eksodi i madh me rënien e Skënderbeut, me vdekjen e Skënderbeut, ne kemi pasur 8 eksode të tjera të shqiptarëve që shkonin në drejtim të Atikës, në drejtim të Greqisë, duke e kthyer raportin e kësaj zone në favor të shqiptarëve dhe në shekullin e 18. Kemi gjithmonë një zbritje gjithashtu të shqiptarëve të jugut në drejtim të Thesprotis dhe mos harojmë pasaj edhe lëvizjet e brëndshme migratore, si që janë nga malet duke zbritur në drejtim të fushave. Dhe kjo e na bën në një farë mënyre një popull emigrantësh, pastaj pa llogaritur edhe eksodin e madh që ndodhi pas viteve 90. Duhet të kujtoj këtu që edhe në periudhën e sundimit të mbretit Zog, e qeverisjes së mbretit Zog, ka pasur një emigracion, por në fakt ishte emigracion ekonomik, nuk ishte emigracion, le të themi, me shpërngulje në Europë. Shkonin, punonin në Francë, në minerat e qymyrit ose në Belgjikë, dhe pastaj ktheheshin prapë. Ata që iknin në Amerikë, pastaj iknin përfundimisht. Pastaj emigracioni i madh ndodhi mbas viteve 90. Besoj që neve kemi shumë të tepër shqiptar jashtë kufirit, duke thënë edhe vetëm shqiptarët e Shqipërisë sesa ata që janë brenda kufirit. Besoj që duhet jenë diku të 2 milionë shqiptarët që janë jashtë kufirit, duke llogaritur edhe shtimin e popullsisë që ka ndodhur. Pavarësisht se një pjesë e mirë atyre rezultojnë këtu, sepse ju lindin fëmijët andej po i regjistrojnë këtu, por në fakt fëmijët janë andej. Dhe vështirë të flasin edhe gjuhën shqiptare, gjithsesi komësia ju mbetet shqiptare. Pra ne jemi një popull emigrantësh. A mund të rrezikoj tremishja balancën demografike? Jo. Pavarësisht se Lezhë, unë nuk e di se sa e ka popullsinë, po ja ta zëm se e paska si rreth 60,000, një 5% që saj e çon Lezhën në fakt në raportet, asë në raportet që ka Italia me emigracionin, lere pasaj Gjermania që ka kaluar të 12%. Gjithsesi është një impakt për një popullsi e cila nuk është mësuar të presë të huajt, aq më tepër të huajt të cilët nuk do jenë në kërkim të punës, po janë thjesht të depozituar këtu. Kuptohet që kjo kanë gjallur reagime të dyfishta. Të paktën unë kam parë biznesmenët e Lezhës janë të kënaqur që po jemi kjo, pse? Sepse në radhë të parë do thotë shitje ushqimesh. Ky kamp do furnizohet nga biznesmenët e Lezhës, dhe kjo nuk është pak për një qytet të vogël. Restorantet e Lezhës do kenë një boom, sepse forcat e ruajtjes së rendit që do vinë aty, që janë forca italiane, pra policia, ushtria, gjykatësit, policia e burgjeve, që do vinë, do jenë që të gjithë italianë që do strehohen për shtëpitë e lezhjanëve dhe do hanë në restorantet e Lezhës. Pra, do ketë edhe një ngritje të industrisë ndërtimore të Lezhës, cila do merret me ngritjen e kampit dhe mirëmbajtjen e kampit. Kuptohet që ka pasaj edhe revoltat nga smuara, po unë nuk e kam parë që Lezhë ka ndo një reagim të tepruar për sa i përket kësaj pike. Gjithsesi, neve do të shohim në vazhdim se çfarë impakti do ketë realisht ky kamp refugjatësh. Megjithatë, me thonë të drejtën, unë mendoj që gjithçka do harrohet për faktin e thjeshtë sepse këtu kanë ardhur iranianët, janë mbyllur në manzë, neve kalojmë aty asë dim që ekzistojnë, sepse janë të mbyllur brënda 4 mureve, me gjitha ta kanë të drejtën e daljes. Erdhen afganasit, nuk i morën vesh kur erdhen e kur ikën, e njëta gjë mendoj që do ndodhi edhe me këta. Pasaj thonë që është problematik, sepse ne jemi një vënd i varfër, jemi një vënd me probleme. Duhet të kujtoj këtu vetëm diçka që kur neve ikëm në Greqi, rroga e një emigranti shqiptar ishte 60,000 dramje, që 1.4 që ishte shkëmbimi i binte 24,000 lek, të reja 220,000 lek të vjetë, që jemi shpreu. Pra, neve sot jemi shumë më mirë se sa Greqia. Të
paktën statistikisht jemi diku te Greqia viteve 2004-2005. Për sa i përket standardit ekonomik të ardhurave edhe infrastrukturës, po ta shohësh, kush e mban mend ato vite infrastrukturën deri afër, le themi, Patrës, ka qenë një infrastrukturë e cila ishte më e dobët se kjo jona tashti, me një rrugë dy kalimsheve deri në Patra. Kjo pra është situata ekonomike. Megjithatë ne vajtëm në Greqi, grekët na pritën, vajtëm në Italinë e Jugut, italianët e Jugut na pritën, megjithse mbaj mend që në vitet 90 rruga që lidhte Barin me Brindizin edhe ajo ishte një rrugë dy kalimshe, vonë u bë autostradë, rreth viteve 2000 u bë autostradë. Kjo pra është situata për e sotme. Unë mendoj që nuk ka për qëndë një çudi e madhe. Gjithsesi, këtu do jemi dhe do flasim. Si gjithmonë në mbylli, unë ju kujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga dhe të lini komentin tuaj, natyrisht duke ju falendëruar.